Shfrytëzuesve të ngrohtores Shkupveri, muajt e fundit u kanë shkuar fatura me çmime maramendëse dhe jo reale. Shprehen se janë ankuar, por ankesat si janë marë parasysh, ndërsa shkëputje nga ngrohtoria nuk pëmunden të bëjnë. I kanë hip çmimet që tash dikun 80% ma shumë se muajin e kaluar. Edhe kemi shkuar që me mua anku në direktorinë e këtinëve. Na than, na i kemi hivë smimin qështu, qështu në konvenon, dhe ju mëjnë i vesh me pagu. Qësa vit e një të në këtë nëzimin? 20 vjetë. Edhe sistemin... A keni tentu ma herët mutërin? Kemi tentu. Edhe sistemin kërë e kanë numë, së pari herë, para 20 vjetëve, na e kena pagu instalimin. Du me honë, 1.300 euro këmë dhonë, në në si cëla shpi ka dhonë, ka 1.300 euro për instalim. Ta vetëm e kanë lëshu parë. E që tash në qojnë edhe laborat me bo, që mu mujtë me u hjekë. Ma herët si ju ka në artë faturat? Ma herët ju në konë ma lirë, 2700 në orë, që ka u konë, dikon, që shduhet me konë. Ama që tash 4300 në orë. Përveç ankesës për faturat e larta, ky qytetar ankohet edhe për harresë institucionale në përgjithësi për banorët e Çajirit dhe Butelit. Dva pati posedum ose mdena në emat me parë në të plenje, na... Naš za dekembri, da. Avaj decava, školive, opštinata, bolnicite, site tija 10 dana nemavme struja, zato nemavme parno otopljenje. Zato nikomu ništa. I ovde ka, Skopje Sever, ova toplana, ne znajeme apsolutno čije. Ne je ni nimne, zato što nije koja pred 15-20 години кога го поставувавме парното, цета инсталација од главната улица до нашите станови, до зградите, ние сами си го плативме. По тоа плативме тогаш по 1500 овај, марки. Марки беа. Па 15 има, 15-20 години, 1500 марки. Тогаш плативме. Сега бараме цените да се изедначат на ниво на Скопје. Што сме ние овде качаири Бутел, граѓани од вторет за све. Televizioni 21 kontaktoi me drejtorin e ngrohtores Shkupveri Kushtrim Ramadani, i cili për faturat siguron se do ketë korrigjim dhe barazim. Sa i përket faturave do të ketë korrigjim dhe barazim në dhjetor, kështu që nuk ka nevojë të bëhen merak. Ngrohtoria Shkupveri kohove të fundit, por edhe më herët, është përballur me probleme financiare, ndërsa në vazhdimsi qytetarët e kësaj ane janë ankuar për pakënaqësi nga shërbimi.